Ka ardhë sinjali. E shifni. Keni Ramën të Ja. Ja, ky ja. Shko se pret bysi, ka vetë shishe. Po më viu, po më viu. Po tek Rama. Jo, ka vetë. Do vi këta, mos. Ah, mirë, okej. Po le të bëjnë punën e polici pa shtëpi, pa mbytje. Le ta bëjmë aty Shqipëri. Do ta fali ai shtëpi, prandaj thotë. Duhet ta merri. Hajde atje. Ja, ja, ja. A edhe për të, edhe për të, ja, po i pritet. Ja, përdoje, përdoje. Ka qytetarë, ju jeni partia demokratike, ka qytetarë. Ja, ja, me këta ja. Unë do, unë do, unë. Për të ja, për të ja. Për të ja. Unë me këta jam. Unë me këta jam, aty i kam. Komshi, komshi me shtëpi me gjyshin tem ka qenë komshi jo. E, po. E mos e turpro gjyshin atëherë. Faleminderit që erdhët. Nuk kam këtu babi me ty kishte? Po te vala e detit që na ka prishur shtëpinë. Lutem, a do të flasim një ditë për Curilat, për projektin lidhës me midis Curilave dhe rrugës Aleksandër Goga. Po e ka, e ka. Te vala e detit që na ka prishur vështirë, e ka shtëpinë. vështirë. Zoti Kryeministër. Zoti Kryeministër, mund ta thoni dy fjalë për Po, po, mediat? Tre fjalë, po, ku janë të tjerë? Hajde që hajde. Hajde një pak. Jo, jo, prit, hajde që hajde. Hajde më. Te vala e detit na kanë prishur shtëpinë, jemi pa qira pa gjë. Si përfundoi takimi? Po bëj një vit Do me thënë, me 35, 30, me 34 qytetarë të Durrësit, përfaqësues të familjeve që kanë këtë problematikë. Kemi folur rreth 2 orë e gjysmë dhe ata e kanë hallin. Dhe me ta kemi folur dhe biseda ka qenë absolutisht konstruktive me opinione të ndryshme për konstruktive, ndërkohë që 35 të tjerë atje që nuk përfaqësojnë as qytetin, as qytetarët, po përfaqësojnë vetëm hallin e një 80 e kusur vjeçari të rrjedhur nga çdo lloj rruge të arsyes, krijojnë situata që janë qesharake dhe që tregojnë se ku është katandisur ajo farë partie. Ndërsa për sa i përket problemit të vërtet, problemit të qytetarëve dhe të projektit, kemi rënë dakord dhe se si do të shkojmë përpara, qoftë me atë verifikim të nevojshëm për disa objekte që janë objekte që mund të kenë vlera të trashëgimisë kulturore, qoftë me disa variante për shpronësimin dhe dëmshpërblimin. Kjo pra do të jetë rruga. Nuk do ketë prishje së shpejti? Jo, do ketë prishje, patjetër, projekti nuk do të ndalet, projekti do të zbatohet, por do të bëjmë një verifikim për disa shtëpi që janë trashëgimi kulturore, të pretenduara dhe njëkohësisht dhe janë një grup i vogël shtëpish që nuk kanë marrë regjistrimin në hipotekë, pavarësisht se janë aty prej shumë shumë vitesh. Kështu që kjo këto janë dy problematika që do të shohim. Vlera e shpronësimit do shihet? E kemi diskutuar atje brenda edhe çështjen e çmimit, edhe e kemi diskutuar që do duhet të shohim, do duhet të shohim referencat e reja. Faleminderit. Faleminderit. Po për neve përgjigje si të fare. Kryeministër. Ato rrugën, ato rrugën. Ato, ato.